Balloja vienese, ka një traditë të gjatë në Austri dhe sot ajo është më dashur se kur në ambientet europiane. Si traditë fillon në shekullin e 14 e sot ka një shumësi prej 400 ballosh në vit në Vjenë të Austrisë. Ajo njihet e preferohet edhe si një eksport i rëndësishëm ndërkulturor nga Vjena në vendet e shumta të Europës, ka qenë dhe një nga ballet e preferuara në ambientet kulturore shqiptare, si dhe në ceremonitë organizuara për festa nga intelektualet dhe drejtuesit politik. Fidhi i kësaj valleje nis nga një pjesë të shkurtër të muzikës qytetare të titulluar Lingle, në restorante tipike shoqëroheshin me ekzekutime të partiturave dhe pjesëve të veçanta muzikore për të dhënë sa më shumë ngrohtësi midis njerëzve. U bë e udhës dhe u kultivua një traditë e tillë pas pëlqimeve të shumta. U bë e zakonshme që orkestrat të luanin natyrshëm muzikë të tillë. Shtrausi është një nga të preferuarit e kësaj tradite si në ambientet popullore deri në ambientet aristokrate.